familje e madhe e Bashkimit Demokratik për Integrim. Mirë të erdhët në qytetin e fitoreve të Bashkimit Demokratik për Integrim, në qytetin e Gostivarit. Me lejoni që në emrin e juaj dhe në emrin tim përshëndesim krenarin e shqiptarve, liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Ali Ahmeti, bashkë me bashkëpunëtorët e vetë. Qytetarët e Gostivarit, antarët e BDI-s, sot ndihen shumë të lumtur, për shkak se lideri i ynë, lideri i shqiptarve, Ali Ahmeti, e zgjodhi qytetin e Gostivarit për të filluar rrugën e fitores së madhe të Bashkimit Demokratik për Integrim për zgjedhjet parlamentare që do të mbahen në vitin 2016. Të nderuar pranishëm, ju i keni ndëgjuar ca çunakat e vogël që kanë formuar parti për të shpallur veten e vete kryetar. Dhe ato çunaka habiten se si në gjitha ciklet zgjedhor fiton Bashkimi Demokratik për Integrim. Ato çunaka din vetëm të ofendojnë, të rrejnë, të bëjnë shpifje, por asë një punë të mirë nuk kanë bërë për shoqërinë shqiptare. Ata mendojnë se mund t'i mashtrojnë shqiptarët, harrojnë se shqiptarët janë të shkulluar, harrojnë se shqiptarët janë të ditur, harrojnë se nuk mashtrohen letë shqiptarët, se jemi populli më i vjetër në Ballkan. Tjerëve ju kemi dhënë në mend, edhe nuk kanë mundësi që ata t'i mashtrojnë shqiptarët. Ato çunakat i pyesin qytetarët, çfarë keni bërë ju diçka të mirë për shqiptarët? Nuk kanë çka t'ju thonë, se s'kan bërë kur gjë të mirë për shqiptarët. A kur na pyesin neve, të nderuar familja e madhe Bashkimit Demokratik për Integrim, për liderin ton, zotin Ali Ahmeti, Na ju themi se Ali Ahmeti e çliroi Kosovën, e bëni republikë dhe tash feston 8 vjetorin e pavarësisë. Na ju themi se lideri jon ishte komandanti ushtrisë shërbimtare kombëtare, ja solli krenarinë shqiptarëve në Maqedoni. Na ju themi se prej vitit 2002 Ali Ahmeti është lider i gjithë shqiptarëve dhe gjithnjë ka fitore dhe mbështetjen e shqiptarëve. Po ashtu, ju themi se lideri Ali Ahmeti zyrtarizoi flamurin kombëtar, zyrtarizoi gjuhën shqipe, zyrtarizoi universitetin shtetëror të Tetovës, miratoi ligjin për themelimin e universitetit të dytë publik në zemrën e shqiptarisë, në Shkup. Ju themi se Ali Ahmeti ka punësuar me mira të rinë shqiptarë. Ju themi se gjatë qeverisjes të liderit tonë Ali Ahmetit u ndryshuan tokat shqiptare, se u realizuan me mira projekte, si në pushtetin vendor, ashtu edhe pushtetin qendror. Mos harojmë se këtu e kemi edhe kryetarin e Çairit. E bën sheshin më të bukur në qytetin e Shkupit, sheshin e Skënderbeu, që kushton me miliona euro. Mund themi se do jetë sheshi më i bukur në Republikën e Maqedonisë dhe në tokat shqiptare. U ngrit përmendorja heroit ton kombëtar në Shkup, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, i buletinit Hasan Prishtinës. I nderon dhe respekton të gjithë veprimtarët e kombit që kanë sakrifikuar veten dhe familjen për një ardhmëri
më të mirë të kombit ton. A këto qunakat mundojnë t'i përçajnë shqiptarët. Përçarjen e bëjnë që t'i dobësojnë shqiptarët edhe t'i knaqin të gjitha ata të cilët nuk i donë shqiptarët të jenë bashkë. Po shqiptarët një gjë të tillë e kanë kuptuar. Janë radhitur njëri mbas tjetrit rreth Bashkimit Demokratik për Integrim. Se kur është Bashkimi Demokratik për Integrim në pushtet, kur është lideri jonë në pushtet, shqiptarët kanë sigurinë e vetës, kanë sigurinë e familjeve të tyre, kanë sigurinë e pasurisë të tyre. Dhe prandaj, ata bashkangjiten rreth Bashkimit Demokratik për Integrim, se kur bashkangjiten liderit tonë, atëherën shqiptarët ndihen më të fortë, më të sigurt edhe më të fuqishëm. Prandaj, na do të punojmë deri në ditën kur do të mbahen zgjedhjet, t'ju sqegojmë qytetarëve tanë që të bashkohen edhe ato pak që kanë ngelur, mos shkojnë mbas çunakëve, se nëse shkojnë mbas çunakëve që gëzohen që e qujnë veten kryetarët kanë bërë asnjë punë, e dobësojnë shoqërinë shqiptare. Dhe prandaj, na shpresojmë se në ditën e zgjedhjeve kur do të mbahen, do të kemi fitoren më të madhe në historinë e Bashkimit Demokratik për Integrim në vendin tonë. Faleminderit shumë.